Policia e shtetit feston 113 vite nga themelimi i strukturës. Në kuadër të kësaj date organizon një ceremoni me qëllim dërimin e disa prej figurave të policisë sot për kontributin e tyre përgjatë viteve. Në Shkodër, ceremonia në drejtorinë vendore të policisë mbylli drejtues vendor, strukturat më të larta policore në nivel qarku, si dhe efektivët që shërbejnë çdo ditë në terren për të garantuar rendin dhe sigurinë publike. Gjatë vitit që lan pas Drejtoria Vendore e Policisë Shkodër ka qenë angazhuar maksimalisht për garantimin e rendit dhe sigurisë publike, përballë një sër sfidash komplekse që ka njohur qytetin. Lufta kundër kultivimit të kanabisit ka qenë dhe mbetet një prioritet absolut. Përmes kontrollit të territorit, punës parandaluese, koordinimit me struktura qendrore dhe bashkëpunimit ndërinstitucional janë goditur alternativa konkrete për kultivimin dhe është dhënë një mesazh i qartë se paligjshmëria nuk tolerohet. Po ashtu, strukturat e specializuara kanë shprehur angazhim maksimal për zbardhjen e ngjarjeve kriminale, ku profesionalizmi, puna hetimore e thelluar dhe reagimi i shpejtë kanë sjellë rezultate konkrete. Reagimi profesional dhe vendimtar për kapjen flagrant të autorëve të krimeve, nga ato më të lehta deri në krimet e rënda, e me pasoja për jetën, dëshmon qartë se policia e qarkut Shkodër vepron me përgjegjësi, guxim dhe vendosmëri në shërbim të ligjit dhe qytetarëve. Këto rezultate nuk janë rëndësi. Ato janë një fytyr i punës së palodhur të çdo punonjësi policie dhe i mbështetjes besimit dhe inkurajimit të vazhdueshëm nga drejtori i përgjithshëm i Policisë Shtetit, i cili ka vlerësuar rezultatet pozitive të arritura nga struktura drejtorisë vendore të Policisë Shkodër dhe ka qenë gjithmonë pranesh në përballimin e sfidave. Kjo mbështetje institucionale është një motiv i qartë, i fortë për të vijuar punën me të njëjtin seriozitet dhe përkushtim. Rezultatet që kemi arritur janë meritë e punës suaj të përditshme, të lodhshme, larg familje, në presion dhe rrezik, por gjithmonë me ndjenjën e detyrës të shërbimit dhe komunitetit. Profesionalizmi, disiplina dhe integriteti janë garancia më e fortë e besimit të qytetarëve, të nderuar qytetarë të Shkodrës. Policia është në shërbimin tuaj. Bashkëpunimi dhe mbështetja juaj janë thelbësore për një Shkodër më të sigurt. Besoni tek policia, denonconi çdo paligjshmëri dhe kontribuoni në ndërtimin e një shoqërie sa më të sigurt dhe drejtë. Unë jam i bindur se Shkodra e dijes dhe kulturës, përgjatë vitit 2026, do ta përkrahë mbështetjes më shumë policinë e saj. Edhe drejtuesit vendor përcollën urimet e tyre dhe mesazhet kushtuar kësaj date të rëndësishme për organizatën e policisë dhe veç shtetin shqiptar. Padyshim, rrjedha ngjarjeve, viteve, policia e shtetit e ka provuar me vepra se ka qenë aty, mbetet aty si një nga shtyllat themelore të shtetit shqiptar. Gjatë tyre viteve ka kaluar sfida të shumta, është zhvilluar jashtëzakonisht shumë dhe sot jemi shumë krenar që policia e shtetit shqiptar ka rritur besimin tek qytetarët. Qytetarët mund t'i referohen policisë së shtetit për sigurinë e tyre dhe kanë besim tek policia e shtetit. E sotmja është pa diskutim një ditë reflektimi dhe falënderimi për çdo punonjës të policisë së shtetit, i cili ka dhënë kontributin e tij të çmuar për mbrojtjen e jetës dhe sigurisë së qytetarëve shqiptar. Ky përvjetor është një mundësi për të kujtuar dhe për të nderuar ata që kanë dhënë jetën e tyre në krye të detyrës dhe për të shprehur mirënjohjen tonë për secilin punonjës të policisë së shtetit që çdo ditë angazhohet për një Shqipëri më të sigurt dhe më të drejtë. Ne si drejtues qarkut e dimë që policia e shtetit dhe jo vetëm është një forcë ligji, por një partner i rëndësishëm në zhvillimin e komunitetit dhe përmirësimin e kushteve të jetesës së qytetarëve tanë. Përkushtimi i çdo punonjësi të policisë është një shembull i lartë i shërbimit të përkushtuar ndaj shoqërisë. Ata janë gjithmonë në vijën e parë për të mbrojtur jetën, për të mbrojtur rendin dhe sigurinë në një ambient të qetë dhe sigurt për gjithë ne. Në këtë ditë, ne gjithashtu duhet të rikujtojmë rëndësinë e bashkëpunimit të ngushtë mes institucioneve të rendit dhe qytetarëve. Për këtë arsye, ne si qark do vazhdojmë të mbështesim çdo iniciativë që ka për qëllim forcimin e policisë së shtetit, përmirësimin e kushteve të punës dhe rritjen e kapacitetit profesionale të saj. Reformat e viteve të fundit dhe mbështetja e qeverisë shqiptare ka dëshmuar se kjo organizatë ka vëmendjen maksimale. Këtë uniform nuk mund ta njollos askush dhe angazhimi ynë do jetë maksimal për të forcuar me të pozitat e saj. Gëzuar këtë 113 vjetor dhe uroj që policia e shtetit të vazhdojë të jetë model i integritetit, i drejtësisë dhe i profesionalizmit. Festa u mbyll me ndarjen e certifikatave të karrierës dhe për shërbime të dalluara për efektivët Ledjo Ibrahimi, Bekim Lika, Pal Prendi dhe Agron Jahaj. Policia e shtetit u formua për herë të parë me 1913 nga kryeministri i kohës Ismail Qemali dhe drejtimi u besua Halim Bej Gostivarit.